Katastrofë mjedisore në Durrës. Një sipërfaqe prej mbi 2 kilometrash vi bregdetare është nxirë si pasojë derdhjes së një sasie të konsiderueshme mbeturinash e karburanti. Ndotja nis nga zona e Hekurudës e mbrin deri në sektorin Iliria. Banorët dhe autoritetet vendase janë vënë në alarm për ngjarjen, sapo kanë parë njollat e karburantit. Shkaqet dhe shkalla e ndotjes nuk janë përcaktuar ende. Por ekspertët e laboratorit në bashkëpunim me inspektorët e mjedisit kanë marrë disa mostra për të bërë analizat. Njollat e karburantit u shfaqën gjatë paraditës së të shtunës. Dyshohet të ketë qenë një anije cisterne ajo që ka derdhur mbetjet, të cilat shkaktuan ndotjen në sipërfaqes së madhe. Burime nga policia bëjnë me dije se derisa të dalin rezultatet e analizave, të gjitha anijet të cilat kanë lëvizur në portin e Durrësit në 24 orët e fundit do të verifikohen. Në vendin e ngjarjes ndodhen edhe dy prokurorë të Durrësit, të cilët po grumbullojnë provat e nevojshme. Ministri i Mjedisit Lefter Koka ka mbërritur gjithashtu në qytetin bregdetar për të monitoruar situatën.